Ashtu si që në do të agonisht pas gjdo fese në shtëpin e Big Brother Vip Kosova, mes banorve ka njësur debatet. Protagonistë të këti debat ishë një këngëtarja Alinda Alimi dhe humoristi Gani Gërmia, të cilët batë një debat tash për pashtonë po në spektetin e sëhënës. Debati ka degraduar aqë forë se ka kaluar në ofendime nga më të ndryshmet. Në një moment nga një ujë është drejtuar lindës duke i thënë, apo të vjen keqë e kekëtyr familjes shpinën, me gjysve familjes nuk fletë, a të vjen keqë për këtë, familja ime shpesvek në mazli dhe lutën për mua, apo të iske mundur të gjysh një shqiptarë. Me këtë i është referuar faktit të kënkëtarja nga vitia ka thyrë tabu si personesh i parvip në Kosovë, që është martuar me një të uaj dhe me njërë. Ajo madhi kur orëzëk të shurin e se me martes bërë në shtopisë Big Brother Vip Kosovë e jave në galuar, pas i rofeu historinë e dhimshme se ajo dhe bashkëshorti saj, Davon, nuk ishin bërë dasën për përshkak se në atoko ishin gjykuar shumë dhe nuk ishin të mirëpitur në Kosovë. E lindës është komentuar gjatë për lojnë e se dhe filet e se të drejt për drejta e kondrit banorve. Pa varësis ka dalë të trekojse në këta eksperiencë, ja ka dalë të thujet tabu duke ndarme të gjithë shqiptarët, historinë e se me partnerin sajtë, Big D.